Mirëmbrëma publikut dashur dhe sonte jemi taku si çdo javë tjetër e premte në Kosovë Show vazhdon të jetë pjesë e këtij 10 vjeçari tash që jemi fut si emision. I falenderoj ata që janë me miliona shqiptarë në këtë botë ku jetojnë shqiptarë dhe na shikojnë çdo javë, na bojnë suport madh. Partnerët tonë që janë fantastikë në kompanitë më të mëdha në Kosovë që e kanë ndihmuar prej ditës zero këtë emision deri këtu ku jemi sot. Golden Eagle është kompani gjigante që prodhon pije energjike e cila ka pushtu krejt botën. Dhe më thonë pije energjike ma modhe në Balkan është Golden Eagle që prodhohet në Soareken tonë të dashur. Kompania Frutex është një kompani që prodhon brendet e njohura të pijeve energjike dhe atyre natyrale, pra kemi natyralin pa sheqer 100% dhe Golden Eagle. Nga çdo shitje Golden Eagle ndan një fond caktuar për njerëz që kanë nevojë në krejt troje shqiptare. Kështu që vazhdoni me tash në prag të festave, nuk ka fest në shtëpinë tonë pa pas Golden Eagle dhe natyralin trojzën tonë. Golden Eagle është brand i pijeve që na bën krenar kudo që takojmë dhe pijmë në vende të botës. Natyrali pa sheqer, pa asnjë efekt anësor, çdo trojzë është mirë me pas bilen mëngjes kanë kështu lang portokalli me qelsyt. Cima Construction është kompania më e madhe në Kosovë që ndërton në krejt Kosovën. E ka një kompleks në Prishtinë 3 tash me mbi 1000 banesa, një kompleks mbi 10 hektar tokë, një qytet në veti, Cima Grand Kompleks që mundi me ble banesën pa i dhonë krejt parët për njerë dhe pa shku në bankë me marrë kredi. E paguni direkt e ndërtuesi me keste mujore për vitet e caktume që ju nevojiten juve dhe kompanisë. Mos rri pa banesë në Prishtinë, se Cima Construction ka bërë zgjidhjen më të mirë dhe më ideale në Republikën e Kosovës me pagu banesë pa kredi. I ki vëlla parat çdo muaj, rrogën e ndonë dhe e pagun kestin e banesës direkt tek Cima Construction, pa kamata bankare, pa procedura, direkt me ndërtuesin gjigant. Alioni kompania është gjithashtu kompania që ka ndërtu pjesën veriore të Kosovës Mitrovica Voshtrrit, tash e kemi në Prishtinë dhe në Obiliq me dhjetra komplekse, kompani që mban në vetëm mbi 500 punëtor, prodhon dyert dritare, prodhon beton, prodhon gjam dhe ndërton në krejt Republikën e Kosovës. Por Alioni kompania është brand i pjesës veriore të Kosovës që tash e kemi fuqishëm në Prishtinë. Ata që ka nevojë më bë bukur dhe më duk bukur Diamond Clinic në hyrjet Prishtinës tek British School, kompania apo klinika që rregullon çdo problem me lëkurën e juaj, më bë bukur tretmane me laser, produktet më të njohura të estetikës në botë, i gjeni tek Diamond Clinic me mbi 30 shërbime për lëkurën tuaj. Tash para festa më shpinë më duk bukur, si vajzat si djem, se festat normalisht mbeten edhe kujtime të mira dhe fotot bën akull. Laseri kandela po kryen mrekullinë, janë pe aparatura me të avancuar në botë, tash është në klinikën Diamonds Clinic, pra në hyrjet e Prishtinës. Partnerët tonë që janë dhe do të mbesin gjatë këtij viti dhe viteve të ardhshëm në këtë emision, janë ata që i dhojnë infuzion këtij emisioni, por publiku është giganti i këtij emisioni dhe stafi që e punon dhe trajton me shumë kujdes çdo epizod të këtij emisioni. Unë sonte kam një mysafir që është super ekskluziv dhe besoj që është intervista e tij e parë dhënë për ndonjë emision në Kosovë. Njëri prej djemve që ka qenë më i përfoluri në vitin 2025 dhe po him 2026. Ai është Jozefin Marko. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe më djalë. Është nasia imja. Që shpërnihesh sonte në Prishtinë në Kosovë Show. Të drejtën është disa herë që jam në Kosovë. Po sigurisht. Por është hera e ime e parë në televizion të Kosovës. I kam seleksionu ato ftesat e mia dhe kam zgjedhur ta kem daljen time. Faleminderit që na ke zgjedh neve, edhe na të kemi mirëprit me kënaqësi edhe sonte kena me fol gjatë. Meqense ti e ndërthur emisionin me muzikë dhe po ti tu e gjej veten pak. Fushën tonë. Atë kanë ftuar shumë media në Kosovë? Po, patjetër. Po. Kam pas prej secilit emision. Ke pas ftesa? Kam pas shumë ftesa. Thjesht nga ngarkesa e punës që kam pas sezonit. Jam mundu t'i seleksionoj dhe t'a ruaj atë lezetin. Faleminderit. A vjen shpesh në Kosovë? Shumë shpesh. Sipas informatave që i kam, domethënë ti një pjesë tonë të jetës të madhe ke kalu me njerëz që jetojnë në Kosovë. Nuk pa dashmi nda Kosovë Shqipëri. Pa dashmi nda se një kombjena, por 10 vjeçarin e fundit e kam më shumë të lidhur me shqiptarët e Kosovës.
Dhe dialektin e ke po pak si na, dhe më thonë E kam bo. Pak si ndërnis, pak si ndugagjen, pak E si... kam bo. Po tash, shiko, unë jam verior. A, Jam nga veriu i Shqipërisë edhe ju jeni si na. po, Apo kupton? edhe na jem si ju, dhe më Po. thonë jemi kështu Po. gjatë të ngjashëm. Apo vjen shpesh ta shkollën e fundit në Prishtinë. Po. Po Vjen. vi shpesh, po. Ki shok, ki miq, ki Kam dashamir. shumë miq që nuk kanë ndiku asgjë tek ata për të pas asnjë lloj pakënaqësi ose një mbetje hatri. Thjesht ato relatat tona vazhdojnë edhe janë Kena me akoma dalë më të tek jo forta. pjesë Jozi, po të kthehemi një herë pak më herët. Fillimisht i ketu në Zvicër disa vite. Kam jetuar rreth 8 vite në Zvicër. 8 vite. Po. Te Zvicra gjermana apo kjo Atëherë, franceze apo italiane, sa fillimisht- janë tri. Fillimisht kam jetu në gjithë Zvicrën Po. me kohë, jo shumë gjata, ndërsa 4 viteshin e fundit e kam bërë në pjesën frankofone. Frankofone. Ke punu si këngëtar atje, ke punu punë tjetër në Zvicër. Kam punu vetëm Me muzikë. profesionin tim vetëm muzikë. Që sa ku mirësh me muzikë Joz? Atëherë, unë gjithë jetën time e kam me muzikë, kam mbaru shkollën profesionale për muzikë, kam vazhdu gjithmonë e vetmja punë që bëj, është muzika, këngëtar. Okej, që që ki raportet me kolegë tu, këngëtar, në Kosovë, në Shqipëri. Atëherë, kam mjaft raporte me kolegët mi, ndër ata që i kam pas 2 vjetë vazhdojnë e njëjta gjë, dhe ka disa njohje të reja, po gjithmonë me limit. Me limite. Se tashi, Apo xhelozojnë kolegë kur po kënon? po nëse xhelozojnë, ka një farë drejtë me xhelozu, po s'kena që ju bëjnë. Skeqave po. Jo. Ky farzanoti që shtosh, pak Ashtë dikush kështu, xhelozon, dikush e doj suporton, dikush Po është edhe e mirë kjo xhelozia, pak se të shtynë për me pas atë punën, mu inspirimin. me i dhon pak po, më shumë me fuqi. dhon zor. Apo jeton në Tiranë apo jeton në zonën juaj në Laç? Them drejtën jetoj në Tiranë, Aha. po këto kohë jam lidhur edhe shumë me vendin tim, Me vendlindjen. me Fushkuqe. Në Laç ke lind, do të thonë Fushkruj ke Në lind. Laç, Fushkuqe, Po, Fushkuqe. Po, në Aty Laç. ke lind, Laç, po. në Laç. Po. Edhe tash ke vendos prap me ju kësi më shumë Fushkuqes? Nuk kam gjatë ndame, Po. e kam jetën e ndërthurur me Tiranën. Po aty jeni edhe vendin natë tim. për ju, Jena 20 shumë minuta gati, më jena burr. periferia e Tiranës. I jena vrap kali thonë edhe Një vrap. je në Tiranë. Jemi po direkt. Ju jeni si në mes, domethënë ju e keni vendin fantastik, si jeni mes Tiranës, mes Shkodrës, mes Prizrenit. Po, jemi në pikën më Ofër. strategjike të Shqipërisë edhe Ofër. jemi afër, jemi në mes. Në mes. Majtas kemi Shkodrën, djathas Tiranën. A ja ki po harin muzikës? Pa tjetër që po. Ja kam pa harin, faleminderit Zotit më ka dhënë një talent që e zotroj muzikën, nuk jam një zhanër i muzikës që ka vështirësi në treg. Jam aty ku aftësitë vlerësohen edhe je sa më afër popullit. Jeni mes kështu mes popullores dhe modernës, Po, jam domethënë. tek populli, si dasma si për vendi im që jam mes Shkodrës dhe Tiranës, Bravo. unë jam te live, jam edhe te modernja. Bravo. Aftësitë e mia më fusin në shumë zhanre dhe faleminderit Zotit ja A dal. ke pas punë mjaftueshëm këtë verë? Kjo verë sinqerisht ka qenë super full. Kemi pas shumë ngarkesë, sezoni ka qenë shumë i mbushur me data, edhe ka qenë shumë i suksesshëm. A bëhet leka vëlla prej muzikës mjaftueshëm? Bëhet. Bëhet domethënë. Sidomos kur je i suksesshëm, kur populli të don, Po. patjetër që Lek të bëhet. vinë, Lek atu vin janë vet. dikon. Është çështje momenti dhe shifat lëvizin vet pasaj. E ja harxhon shumë. Jo shumë. Vese Ta s'kam. në Shqipëri thonë ja prish shumë lek, na i Po. thoj pa harxhojmë shumë, ai prish shumë. Nuk prishim shumë lek, sepse këto veset nuk i kam, po mjaftojnë. Edhe për të bërë qef, edhe për trujt, Edhe për të jetu. edhe A për je të kështu jetu. dorëshlir? Jam. Familjarëve, njerëzve, Jam. dajve, hallave, jam. tezeve, Jam. kushëreve, Patjetër se shokve. Ata s'lanë dhe ratë vetë. E, Thonë, atë ka vinë. dalë mërte se ti, A ti i merë letë mërë a ka që knove pare. pra, bëjmë do lek Po, këtu, bëjmë lek këtu lej. Slejnë ata, po edhe unë e kam dorë në shru. Do më thonë nuk jeta ma qarë kështu. Jo shumë, Jo shumë, po gjithmonë me limite. me limite i rregull, jo me abuzu shumë, Okej, po gjithmonë Qef- edhe dorën. edhe qef me bo. Po, edhe qef. edhe qef me bo. Duhet. Joz, ti kënon prej shumë vitesh. Publiku të ka njoft, po jo sa të njësën. Do më thonë një trampolin që ti e ke shfrytzu mirë, ka qenë edhe Big Brother. Po. Atë menon që të ka po mirë Bigu? Të them drejtën, Big Brother është një super eksperiencë.
Dhe sidomos për një artist, një këngëtar që ka besim të aftësitë e veta, është një mega trampolin. Por, është një vend që ka dhe rrezikshmëri shumë të lartë. Për? Po, në rastin tim, në shumë raste, ka ndiku edhe për kundrazi. Do më thonë qëtë për vetës. Po, të qëtë për vetë, mundesh ti, mendon që keme shku me shfaq talentin tanë dhe keme has në provokimet, keme has në karakteret ndryshëm që ti nuk je mësu gjatë jetës përditshme, aty nuk je me shoqërinë tonë që ke zgjedh ta kesh jashtë. Aty janë zgjedh nga të tjerët 20 karakteret ndryshme. Dhe në varësitë tone, sa mundesh me i duru, sa mundesh me përballu të ata, sa mundesh me përmbajt, sa mundesh me dhonë më të mirën tone, sa mundesh me ushqyru para kamerave fillimisht, sa e lehtë do jetë ajo gjë. Dhe ka shumë gjëra që ndikojnë te kjo. Por, për sa i përket artistave, këngëtarëve, aty është trampolina më e mirë sepse jenë 24 pa filtra. Sakt. Që ki raportet me ata që jenë konë mrena aty? Thëmë drejtën, me disa i kam raportet shumë të mira, vazhdoj t'i mbaj dhe vazhdoj t'i thelloj më shumë. Ka shumë prej tyre që nuk i kam pas të mira, janë dërgjesu dhe janë afru pranë meje. Vazhdojnë t'jenë të mira, pastaj unë jam ai që gjithmonë synoj që të mbaj raportet mira. Do më thonë nuk je djallë që kështu dërë me pas raportet e këqija me tjertë, ose i frynë të keqës. Në asnjë mënyrë. Po flas jashtë lojës tash, po flas në jetën që e bën normale, kështu, jashtë kamera, ose ajo pjesa më e rëndësishme është jashtë kamera që ka bën njerëzit. Po. Kja mund bëhet pak për show, pak për vëmendje, pak për me shku nalë. Domethënë këtu janë krejt në sozat lojës, edhe në sozat aty në çka quhet show. Po jashtë aty në rregulla, domethënë je ndryshe, nuk je ai Jozi i ekranit. Patjetër atëherë. Ndoshta në ekran shpeshherë jam mësuar me pa një Joz që ka nxjerr ose e ka pas si synim të tillë me bë zhurmë, me bë llojin e lojës tillë. Me rënë sy për diçka me sill lojën si mendon vetë. Çdo gjë është strategji aty. Nuk mundesh ti me kalu këtë rrugë drejt edhe pa u ndal pak ose mi shku kundra rrugës. Ashtu ka qenë strategjia ime. Ashtu është edhe loja aty, domethënë. Ashtu është edhe loja. Sa më shumë zhurmë që bën, as më shumë bjen sy. Të them drejtën diçka, unë gjithmonë, gjithë jetën time kam qenë ai pozitivi i shoqënisë. I krejtë rrethit që më ka rrethu, kam qenë ai pozitivi, ai shyreti ai shpirti i ekipës. E shpirti i ekipës. Okej. Edhe Biledin, krejtë rrethi jam edhe. Por në Big Brother ndryshojnë shumë situatat. Ndron. Dhe sidomos, siç e thash më parë, kur ti je mësu në jetën tënde të përditshme me pas një tjetër lloj ambienti me njerëz, atë tjetër lloj kualiteti njerëzish. Ose jetë normale me bos, aty nuk duket bash krejt normale. Nuk është normale. Aty nuk ka krejt normale. Aty jeta s'është normale. Ja. Mungesë gjumi, mungesë ushqimi, mungesë komunikimi, mungesë qetësie. Aty je në adrenalinë non stop. Ai ke rapish mend që ke hy? Jo. Nëse se kthym pikën 0, kështë hy prap. Nëse s'ke hy, domethënë hala, po kthehesh në kohë brapa. Me pas të sene që i di sot? Po. Direkt. Prap kishe hy. Është eksperienca më e bukur edhe eksperienca më e fortë që mundesh me kalu në jetë. A kishe po lojën e njëjtë? Kisha ndryshuar shumë gjëra, patjetër që po. Edhe të vetë. Po rrezikshmërinë kisha pas gjithmonë, sepse aty shpëtim nuk mundesh se ke all in në atë emision. Po nuk hyre. All in nuk mundesh. Nuk mundesh me hyrë ndeti pa u lagë. Okej. Na dim tonë që aty pat edhe një incident. Domethënë pat edhe goditje fizike ndaj Gjestit. Do më të pyet kështu shumë sinqerisht. Ai ke rapi shman? Fillimisht shpreh ngushëllimet e mia. Patjetër. Për familjen. Do të më lën këtë pjesë në fund ngushëllimit, po. Për familjen e tij, se kjo është gjëja më e parë që takon me thonë. Karakteri im e nxjerr direkt, sepse betohem para Zotit, e kam ndje shpirtënore, sikur ta kisha pas gjakun tim. Atë djalë që ka humbur jetën.
edhe Zoti e pas pranë vetës, Amen. ngushëllimet më të sinqerta nga zemra për familjen, e Zoti ja u lehtësoft. E kisha pas shumë dëshirë 1 minutë heshtje për shpirtin e tij. Patjetër. U pret në paqe. Për sa i përket asaj që ndodhi, patjetër që secili që gjendet në këtë situatë i bjen pishman. Nuk është diçka që Të mbuhet. asnjë prej nesh nuk e bën krenar një veprim i tillë, Bravo. por njerëz jemi, reagimet i kemi të ndryshme, emocionet janë shumë të mëdha. Bëjmë gabime. Bëjmë gabime, njerëz jemi, bëjmë gabime, mundesh me gabu, tani ti mundet me ndodhë diçka hala më e madhe, i bjen direkt pishman edhe ti. Nuk dua as pak unë me përjetu diçka të tillë, por ndodhen disa gjëra. Do më thonë, po një është keq për veprimin që o bo. Sidomos në këtë, patjetër që po, nuk gjej fjalë ta përshkruaj ose ta sqaroj atë që ndodhi mirë, edhe se si ndihem unë sot. Sepse ka shumë njerëz që e kanë përjetuar shumë keq nëpërmjet ekranit. Është diçka që shkurt e shqip nuk më bën krenar as pak. Çka të thamë familjarët tu po më intereson? Sinqerisht se kanë prit mirë, Sigurisht e jo. nuk e kanë prit as pak mirë. Edhe betohem kanë hyrë në vendin e tij. Domethënë, kanë menduar sikur unë tishan Kanë dalë në vendin e po, tjetrit. edhe e kanë pas ata empatin, o Zot. Shumë e rëndë gjenja pastaj kur e mendon thellë u mundoshin më jepshin kuraja. Do falen, do pajtohen, do bën situata do ndryshojnë. A keni tentu në herë me i kërku falje që do në zakoni kështu, familjarëve, ose ati direkt, ose a ka pas në iniciativë për njerëzve që ju njohin dy palëve që këtë punë me rregullu dhe që shedon zakoni ju në shqiptarë? Se ka një rrugë, ka rrugë që mund me jafru gjona, se njerëzit bojnë gabime, por prap ulen edhe pini kafe bashkë. Patjetër që ka dhe ka pas. Ka pas. Sidomos nga familjet, nga familja ime gjithmonë ka qenë ai interesimi që shiko më vëlla se na nja jena. Si mundena me zhbo këtë gjë, me kthy në diçka që iku. Diçka të mirë, me kthy në diçka të mirë. Po, gjithmonë ka pas shtysa nga familja ime dhe shpresoj që shpejt do ketë diçka. Unë që shpo të shoh ty sonte edhe në sy tu që po të përlotën pak për situatës edhe ngjarjes në familjen e tij, gjestit që edhe na i shprehim ngushëllime këtij familjes, prindve, motrës edhe gjestit për humbin e vllajt. Inshallah është në xhenet edhe ta kujtojnë për të mirë djalin, sepse jo veç familja, po unik, gjithë shqiptarët, jo veç se kanë ndodhur në familje, po në çdo familje më ndodh njësoj njihen njerëzit, kështu që në ngushëllime këtë familjes në emën të stafit. Po të sot pëndum, domethënë, nuk peshohet jozin sonte me krenarie, me kështu, peshon një djalë të uni keq për situatën që ka ndodhur. Edhe po mbje mirë që po të shoh kështu. Sinqerisht shumë, sepse është një humbje shumë e madhe, është diçka që prek secilin në zemër, prek secilin nga ne, kur çdo që tjetë ai, themi ne as hasmen mos e pafsha në atë pikë. Në atë pikë. Tash ta bëj pyetje tjetër. A ka meritu fitore në gjesti? U kry loja mo? Po. E ka meritu? Shiko shpëtim, ti jemi realist. Po. E kam në karakterin tim gjanat i them drejt. Aty puna shkon me vota. Dhe vota ka pas.
Sigurisht. Votat kanë tregu që ai është Fitusi. fituesi. Okej. Pas ngjarjes ndodhen shumë përplasje, domethënë u bën shumë postime të njerëzve, u bën shumë filloi një farë përplasje jo Shqipëria, jo Kosova, jo që këtu gjona nuk bën me ndodh. Domethënë se Nuk si bën në as pak. Shqipëri, si në Tiranë, si në Prishtinë, si në Lezhë, si në Laç, si në Drenitë, si në Dogaxhin, si në Llap, Një na jemi shqiptar. A pajtohesh me këtë pjesë? Pajtohem dhe jam pajtu dhe kam qenë gjithmonë me këtë qëllim. Domethënë ti shqiptar nuk ishe As pak. në dy pjesë, ishe Zero. me një pjesë, Me një me i pjesë, komb, me një komb, me jadë dhej. me një adhej, me një gjuhë e me një flamur. Okej, që Ju shemi jeni i ke pa tonet. këtu, ndasit, Shumë keq. të kanë shoh prej Oh, Kosovës, pasha të zori. kanë lavdu prej Shqipërisë. Shiko, Me kriju grupet e fansave është normale. Është normale. Krijohen fansat edhe ata çojnë fitoren, ata e bin eksakt. humbjen, por kur krijohet ndasi kështu, janë dhimbshme pak jashtë. A pajtohesh? Pasha Zotin është shumë e dhimbshme, edhe sa më ka dhimbë mu, normal që si ka dhimbë të kuj, se unë jam ka onaj Je kon protagonisti, protagonisti i ngjarjes. dhe ajo molla, si thojnë, në thojza. S'jam di as pak mirë më ka arë zor, edhe se kam përjetu as pak mirë, as pak mirë. A ke pas, që se ke pas gjumin mas aty në nedhve? Ke flajt mirë. Thëmë drejtën, Çka të ka vrarë mas shumë ti? do ta shprehej këtë gjë. Shpreh lirisht. Nga miqtë e mi që i kam në Kosovë, edhe në diasporë shqiptarë të Kosovës, gjithmonë e kam pas përkrahjen shumë të fortë. Sinqerisht shumë të fortë edhe një lloj kurajo, hec morë se ti s'ka lidhe që e të fole, që e të bon kështu. Nuk ka lidhe kjo, janë dy individ. Nuk është tu përqa kumbi për i dalin dy individ aty edhe u përqam, hajtë për ndana. Nuk ekzistojnë ato individ që munden me na përqa neve. Nuk ka ngjarje që e përçon shqiptari. Askush. Absolutisht mundet. jo. Por, Por të vron, të këto bren. profilet falsa pastaj, dhe disa pseudo artista, më kanë vrarë shumë. Sepse me të vërtet ata janë përqarës. Po thon ka kësi njerëz që i frynë mandej ngjarjeve. Ka shumë. Në vend që me kone kundër Ka ta shumë. mju bashku, Në vend se tjetë e kundërta dhe Kosova, artistat dhe populli i Kosovës ta zbusi këtë gjë dhe të më marrin mua për vetës dhe ata të mitë ta mbajnë atë linjen e drejtë, ka ndodhe kundër dhe u kriju një lloj ndasie që është e turpshme. e keqe. Është e turpshme. Ishte e gërdishme edhe me Shumë, dhe më thonë shamje, banalitete, shumë fymje, Fymje. gjona që nuk i kanë hijen As pak, zero, shqiptarëve. zero. Jam shumë i mërzitëm ka prej kjo gjë shumë. Pastaj, falenderoj nga zemra krejt shqiptarët e Shqipënisë që e kanë ndje atë dhimbjen, si thonë. Dhimbjen. Po, edhe janë mundu me nejt krah, janë mundu me qetësu situatën, ecë mos se kjo ndodhë edhe mes dy vëllezërve, vllai i madh me të voglin, vllai i vogël me të madhin. Ndodhin këto gjëra. Ka ndodhur në televizion, ka një shtrirë shumë të gjatë, po gjithmonë ne duhet jemi ata që ta zbusim gjën, mos ta marrim direkt me atë. Na duhet me Furinë. ka ata që nuk duhet me ndodh mo. Nuk Si që the edhe ti, patjetër. ka qenë komplet gabim ajo, se me pas Po. thuj piket zero, ndoshta me ta fol këtë lasin se kështë e bo mo. As pak. Po besoj që se kështë e bo kur mo. Jo. Edhe është tjetra se njerëzit këtu e kishin gabimin që ndodhi shqiptari i Kosovës në shtëpinë e shqiptarit Shqipënisë. Po ja, unë këtë pjesë nuk e kësha nda. Sa unë dhe ti jem Prishtinë, po jenë shpindane. Unë jam shtëpi temë. Unë vin bashkë Tiranë sonde nesër dhe jam shtëpi shtëpinë temë. teme, Bashkë edhe- sonde jam shtëpi temë. Nuk besoj që duhet me Edhe ndodh kjo. atje kam qenë në shtëpi të huaj. Besoj që ka qenë më fort në shtëpinë e vet atje se unë. Do me thonë ti Si ma shumë kisha. një shpitane kur jenë në Kosovë se sa në Patjetër që Tiranë. po. Në Prishtinë se sa kur jenë në Tiranë. Patjetër. S'ka gjatë ndome mes nesh, nuk ka. Dikush ka thonë, o jo, vjen ky, nuk di, do gjona shumë të vogla, se janë qesharake me të thonë drejtën. Janë turpshme, A kështë në pas qef, ndëgju nga. a kështë pas qef edhe për shkak të zakonit tonë, shqiptarëve, edhe për shkak të audiencës ju njek edhe ty edhe Gjestin.
që ju dy ose dy familjet me pi kafe bashkë, ose me u pajtu, ose me... A kështë pas qef me shku edhe në familje, me pi kafe, ose me i prit ata njerëz në shpinë tone. A i shkon dëshira jote kjo? Patjetër, shumë përzemërsisht. Me shumë dëshirë, edhe sidomos me këtë ngjarje që ka ndodhur, kisha pas dëshirë me ja shpreh atë sinqeritetin. Familje me familje, siç na takon Zakonin shqiptar. zakonit, traditat shqiptare. Me shpresën që mos me Se na ndodh... e vujmë edhe shumë këtë gjë, se tash ne jena malësor. Edhe na pengon shumë kjo gjë. Dhimbjen e tjetrit, kushdo që tjetë, kur i ndodh diçka, e vujmë shumë. Sigurisht. E vujmë shumë, ekstrem. Sigurisht se ngjarjet tragjike, sidomos kur është në atë moshë, djali i ri është sigurisht e dhimbshme, është e të mëshme nga dhimbja. Po shpresojmë që ai të jetë në parajsë, të tjerë Amen. ta kujtojnë për vepra dhe punë të mira edhe ta kenë për herë në kujtesën e tyre. Kena me kalu këtë pjesë të Bigut, me shpresën që mos me ndodh kur më ngjarje të tilla jo vetëm në Big Brother, po as në parlament, as në rrugë, as në shtëpi, as të larg dhunës, sidomos artistat e kanë obligim me çu mesazh mirë, por edhe kur ndodhin mos t'i frymë për keq, po t'i frymë për mirë. T'i frymë për mirë. Jo, e lëm këtë pjesën e Bigut. Dalim pjesë tjera, do më të vetë tash që ki punë me vajza. A je ti pata aty edhe lidhje mëna. Po dolem jashtë, domthonë, s'rrim më Big Brother, dolem jashtë Big Brother. Po, patjetër e kam pas një njohje aty. Nuk e di tani a të them njohje të bukur apo njohje. Ishte eksperiencë, ishte... E mirë. Po. A je tash në lidhje? A ja të kalu më s'pi flasi mo? Tash a je në lidhje jazë? Po do më të pyt. Patjetër. Je? Jam në lidhje. O, bravo. S'na le kur zgjidhun. S'len. Edhe vazhdojmë. I lumtur? I jetën, shumë. Do më thonë të ka bot të lumtur tash kjo lidhja. Jam shumë i lumtur, i plotësuar. Okej. Edhe në jetën time shumë qetë. Shumë i qetë. Kështu, po të shoh që ti kemi pa edhe në televizion këtu, kështu je djali i palestruar, si është thoni ju, apo ban rregullisht Të them drejtën, kam nis. E kam gjetë kohën. Sa do pak. Për veten, tash edhe koha ta jep mundësinë më shumë me ushtru. Patjetër, sporti është diçka që s'kam jetë pa të. Të man. Jam gjithmonë i Man fokusuar në dinamik. sport, po. Cila pjesë e Kosovës pëlqen më shumë ti? Them drejtën, nuk mundem i ndarë shumë, po Rafshi Dugagjinit është, Rafsh Dugagjini mo? po. Çka kemi thonë mos ai pjesë? Se kanë edhe traditat tona, pak më shumë si veriu jonë edhe. Po s'kam, nuk mundem me nda. Me nda. Them drejtën. Ke troje Sinqerisht, shqiptare. Do më thonë ty në qovë se diçka e keqe ndodhë e ndje njësoj, si në Lap, si në atje në Sarand, si në Tiranë, si në Gjilan, si në Prishtinë. Pasha zotin, po. Njësoj? Njëjtë. Jo, sa i shekoj gatshëm, zotë mos e ba me dejkë për këtë vend, për shembull. Si në Kosovë, si në Shqipëri. Po e zomë, lufta në Kosovë, mbaroj që 25 vite. Po. Mos e ba zotë na i kemë hala do punë qelë me Në këta përkam. idiotat kënena. A i shekoj Jam- gatshëm me ka pushkën, për të mos vetë direkt kështu Allah për këtë vend. Jam koni gatshëm para disa vitesh, se ashtu ishte një situatë shumë në prag të diçkaje, Në Kosovë këtu, a? po, edhe jam i gatshëm gjithë jetën time. Do më thonë qofë se i cenohet një plomë e Kosovës dhe Shqipërisë, ky djali këtu des për këtë vend. Ky djali është i pari që vdes. Për këtë vatan. Bravo.
Kemi pa që ke postu dhe për Prekazit, ke shku në vendlindjen e legendarit Adem Jashari. Disa herë kam shku në atë vend. Është ndër vendet e mia të zemrës, që kam gjithmonë dëshirën t'i vizitoj. Të them drejtën edhe shumë herë kur nuk jam mirë, e ndjej Me shku. me shku në atë vend. Kam Kur një nuk je mirë, kam një për qetësi shpirtërore shumë të mirë në atë vend. Kur nuk je mirë për shkak? Po shpesh herë kur darkoj ose drekoj me miqtë e mi, niset ky muhabeti, tema e luftës e shqiptarëve, e ngjarjeve historike dhe nuk pritoj mas pak 2 orë, 3 orë ku t'jemi ose jemi shumë afër, nisena direkt. Për Prekaz? Për Prekaz. Bravo, Joz. Direkt. Do më thonë, çdo shqiptare ka të obligim me shku me pa atë vend ku mbron liria e këtij vendi. E vërtet. Okej, Joz. A je temperament jashtë? Kur bëj sport, e kam atë qetësinë, edhe atë kontrollin shumë të mirë. Sportist tamam kështu. Po, kur mungon sporti, s'kam bërë disa kohë sport, jam ma impulsiv. Ma impulsiv, reagon të më thonë ma shpesh. Ndikon të unë shumë kjo. Nuk e kam atë qetësinë nervore, si që kam tani për shembull. A je qetë tash, ta di Vili? Tani jam në varësitë tonë. Je relaksu, okej. E kana pa një video që u po super viral me stresin. Qa ndodhi me të vërtet me këtë video? Çka ka ndodhur mes ju e dyve? A jeni miq? Apo si qëndron puna juaj? Pat komente kështu kundërthonëse. Pat jo është video që pas një problemi, jo është video që është bo me qëllim për një bashkëpunim që ka me ardhë. Si qëndron këtu e vërteta, o Joz? Na nuk e dim, në thonë, të kena këtu, sonë të kena me të pytë këgja shumë, kështu mes me të shu se për herë të pare ki edhe s'djetë kur vjenë mama ndej në Prishtinë me të bo në emision këtu. Të vërtetën. Ku ma halli këtu? Të vërtetën nuk mundena me interpretu tani. Djali është artist. Okej. Pa tjetër? Është djali mirë. Pa tjetër? I shtëpisë mirë. Pa tjetër? Pa tjetër, si çdo njeri gabon. Po nuk është mirë me gabu me mu. Qa i bjen kja nuk është mirë me gabu me mu? Se më thonë qofë se unë po e nëzonë po gaboj, çka më gjerë me mu? Spishtim tjetë në këtë mes. Unë e ti. Do e marrë shkakun tanë. Sepse si për të mirë, si për keq. Nuk është kjo vetëm për të keq. Po unë asnjëherë, duke nis nga vetja ime, nuk kam për qëllim me arrit diçka duke hedh balt mbi imazhin tam. Okej. Mbi emrin tam. Okej. Dhe unë jam një njeri që nuk i harroj gjanat. Qofshin të mira, qofshin të këqija. Dhe më thonë, mani noti kështu, a? Shumë. A, shqiptari, shqiptari. Po, kur je i drejtë, Zoti e bjen vetë situatën tillë me të bëjë ty me arrit qëllimin tanë. Kur je i drejtë, gjithmonë. A keni pas problem? A keni dashur me bëni bashkëpunim? Jo, tash po dal jashtë kësaj. Po. Jo bashkëpunim. Dhe secili nga këta pseudo-artistat ose kushdo qoftë ai që ka marrë guxim me qitë atë imazhin e vet,
herët avon me ato dënimet përballet. Do më thonë qoftë se dikush ka folë për ty, para disa mujve ti hala vazhdon me thonë që kur dëshimi kena me i lau dhe asape. Shiko, do ketë Sqarim, i farë sqarimi. sqarim. Amo jo dhunë, se thamë që dhuna mos Jo, është pjesë e jotja. Jo dhunë, jo. Jo dhunë jo. Do më thonë për deklarosh që dhunë mos ka. Ja dhuna, jo. Bravo. A e kitë shok a jo stresin? Se ju dur të përqafu aty, do më thonë, jeni miq. Nuk mundem të them këtë gjë. Nuk mundesh. Në intervistën e dytë mandej, mas një 2-3 muaj kur e bëm. Po. Para vitit të ri kena me sqaru këto. Po. Okej. Por për secilin, siç thash, vonesë ka, po Secili? shtim jo. A ka shumë? Ka disa. Ka disa, a? Do më thonë ti një farformë jetu i prit veç momentin për me u taku dhe me u sqaru. Në disa mënyra të ndryshme, nuk është gjithmonë, secili e ka të mënyrën e vet. A ka shumë mënyra Jozja? Po, patjetër. Cilat janë disa për ty në për shembull? Tash nuk mund të Që sqaroj shpëtimi, për shembull, shpëtimi kam thonë që Jozi është djali gjatë 2 metra, është kështu, është i ashtu, është kështu. Çe ku e ki përballë do të më bë. Çe ku e ki përballë to ato? E ke gjetë, e ke taku. Do të më bë mu ndje keq për atë që është. Okej, domethënë me u sqaru ti po. Po. Duhet. Po jo dhunë. Jo dhunë. Jo dhunë. E Jo. thamë edhe herë. Jo, Lag dhunës mo, tash s'ka dhunë. njerëzit bojnë gabime, por njerëz fisnik edhe kërkojnë falje dhe Patjetër, dojmë përmirësu. patjetër. Domethënë kjo është kjo burrnia, do burrnia brenda s'ka. Patjetër. Kjo burrnia. Por Bravo. shiko, shpesh herë fjala vret shumë më shumë se një veprim. Beso. Nëse ti je i guximshëm me bën një veprim kundrejt meje, sinqerisht të përgëzoj për guximin tam. Fjalën s'ta fali kur. Të ndan domethënë. Sinqerisht, A je djalë që i falë kështu në përgjithësi? Që të thirrën më thoi Vetëm- të kam shaj ditë më kështu, jo shak kështu Shamen, në zhagonin kështu po të kam bol keq, ama fal vëlla. personalen, po. Po. Kur hyn pak më thellë në këto temat patriotike ose në këto temat, Aty ku dhem më shumë andej. aty nuk është e lehtë situata. Domethënë kur preket kështu nacionalja, është e pafalshme. Nuk është e lehtë as pak. Okej. Sepse Hmm. secili nga ne kur e bind veten që do marrësh pjesë në televizion, patjetër që do e bindesh veten që ke për të përballë me shumë gjëra, me shumë shpifje, Kjo risku. sepse Sepse publik. po, Se ekspozohesh para masave. por gjithçka e ka një limit ose e ka një fakt. Do vijat ku që do të mirujt. Po. Jozi është, siç them para 2 metra, fakti. Po jo në ajër ti. Shpif. Jo më thon 7. Sa 7 djali, Sa shtatas 1 metër gjys. ose 20 cm. Po. Okej. Çdo gjë ka atë lezetin e vet, po të foli gjithmonë tek rrethi jon. Artistat, kolegët, personat që dojnë me përfitu në shtëpinë tënde, me hedh baltë mbi ty, sepse ti as pak nuk mund t'jesh dakord me veprimet e mia, as unë me tuja. Je krejt okej. Mundesh me të ndodhë që edhe hedh diçka personal me mu. Po jo ti vazhdimisht me kalu çdo lloj cakull, çdo lloj limiti në emrin tim, në shpinën time. Nuk ka se Çka s'fal hiç. ka zënë frymën këtu. Jo, se çka s'fal hiç. Çka nuk e fal ose nuk e negocion hiç për me fal. Tashi, mos t'i hym thellë, Po, si përfaqësisht Por- kështu. këto situatat pra, Po, këtu që i falem. këto situata që i folëm. Dikush kur trenon pa fakte, pa të drejtë, pa as pak anë njerëzore, duke tepruar shumë, kjo nuk falet. Ose kur të paralajmëroj herë, mos merrem me ty me të paralajmëruar mbrapa. Okej.
sepse vetë nuk gaboj me ty. Po, edhe nëse gabimit gabon- kushton tek unë. A kërkon falje? Në qoftë se gabon, domethënë. Kërkon se thap na më herët, gabon njëri. Pa tjetër që bo, pa tjetër që bo. Okej. Dolem jos te një dasëm e madhe që ke sfundmi, që u bo shumë viral. Ku ke dasëm? Ku shumë martu? Kur do që martu po ashtë fat, do u ta shigoft. Faleminderit. Edhe ja bëjmë për har, Për se haj, e kena patjetër. shok shumë dashamirë. Okej. Dhondri ishte nga Laçi, Nga Laçi. po, A kështu bani ju Laçion domethënë edhe lek shumë e kena në tradit këtë gjo. me gjujt lek? Shumë. Bravo. Shquhena për këtë gjo, Tash aty pat një dasëm që bo shumë viral që pat disa këngëtarë, ke Atëherë, Sinoni, thëmë Vani, drejtën, ka Fatmira, shumë ke gjona. edhe ti. po, Po na po, çka po publiku aty pash një ambient i stërmushur me lek. Pat edhe euro faktikisht. tani, Ha. ka shumë gjona që shikohen në përmjet ekranit, E vërtet, si diçka, wow, e ka vërtet, shumë gjona që nuk dijen, e vërtet. se më vjen me qesh mu për, Qesh është lirë. por ka qenë dasma e vitit, Okej. nuk e jedhim poshtë. Kena pas shumë dasma këtë vit që, thëmë drejten, s'na kanë leju as videot me bo. Okej. Kanë qenë shumë të forta. Me shumë lek domethënë. Po, Ti po. thua fol ku Edhe ka shumë lek. Po, s'tash leju hiq as telefonin. E ajo që ke një online me 20 Me- Me dasëm 20 euro. Okej, Ajo ka tamam. qenë dasëm, Respekt është si 5, si 5.000, si 20, nuk si shikohet 2. robi aty. Respekt Sinqerisht të është. thëmë drejten, Po pra. kushdo që e kalon një farë limiti, sinqerisht më vjen keq që ti shoh duke u shpenzu ma shumë. Po Edhe kjo fundit, dalim te kjo fundit. Kjo Sa lek fundit ken aty o ishte valla? Kush i shumë mu lekt, si u ndajten lekt, kush i hodhe lekt, lek, e dën drejtën, ka pa drejtën bro. lek ka marrën ma i shumë ti, Për një me a. në atë dasën. Okej. Edhe ka marrë edhe shtëpia shumë. Që i bjen qifti, shtëpia. Po. Ato në tokë kush i merr mas pari? Tani, Ha. që a hidhen drejtim tonin, Te si këngëtarit, këngëtar, po, pa tjetër që takojnë ty, i merr këngëtari. këngëtari. Pastaj, që a hedhen kur vallëzon qifti, I merr i merr familja. familja. Atë vike kështu Po aty munim, ka thon, pas për krejt, Ha. edhe për mysafirët ka pas. Sa lek kem aty o Marioza, mo ishte me numru tuk nuk ka pak 500.000, 2.000 tuk kështu të i lyp. Them se janë bo shumë lek. Po, Shifre e madha, shumë shifër e madhe. vazhdisht. Ndoshta s'na lejohet Okej. me përmend. Ama gjithaj nam leku ashtu ishte dasëm e fuqishme. Po. Ajo është dasëm shpëtim që të nxjerr. E vërtet. Domethënë, Dy ashtu të vynë sezon, nuk të vynë ma shumë. ajo është. A i keni qëndru Domethënë- aty ku jenë grumbullu lek kështu me fshisa, me që kanë, që kanë, më thesi kanë shtije, që kanë bo, po më intereson. Këtë. I kena mbledh edhe me hamendje i kena nda. Këto tujat, E pa një detaj, kështu tu të hedhë njerëzit ty lek, binin prej ti të vani këtu. Kush i merr mandej ato? Ata i merr ti nëse e kanë se prek vonin të kom, e koj farë përqinje voni aty. e ka i farë përqindja, Po. do më thonë prej ti e këtu, Se e ka nesh pak aty, po, po nëse e ata ka... ty, Po. mandej do e shkonin vonit. Po, janë derët pak ka vonit, normal, e e ka atë përqindin e vetë. A është e dhëmshme kur hedhë gjithaj lek, për shembull dhe i merr çifti si merr një ju? A është i farë djerë se ftoft kështu merrna? Tani, në varësi se si merresh, si Ato- bjen dakord me ato i qiftin, mund se ti shtëpia, ndoshta domethënë, mundesh- dihet. Po, mundesh me pas përfitimin tjetër si ke ra dakord, Po. në varësi dakordësisë që ke bo me... A ndodh shpesh më ashtu gjithaj lek me u hedh? Po. Ndodh shpesh, a? Ndodh shpesh. Ja, pra ata kur të kitë dasëm laç, thirrëm edhe mu, lota bajat e bajat organon, ta qes aty. Ty Ty kam e të hyllun marrë- bakshish. Ty do të marrë në vend Sinanit. Ty hyllun në bakshish aty unë. Ty do të marrë Sinoni në në kam Sinanit. shpirtën e. A mu lek Sinoni atë natë? Jo shumë, më mërzit pak, po mirë, e mori diçka. Sinoni është i gjangë kështu. Sinoni Është shumë i bile për gjangë. lek se ka shumë hiç problem, se punon shumë dhe besoj që ka bërë lek mjaftueshëm Ka edhe ai bërë pres. shumë lek, më s'kanë që hynë lek në puna di. Çaj duan lek të robit. A i sa ti më ndasëm direkt, që ka të shohin jashtë dasmës direkt, e shpërndan. Shpëndon. Shumë human. Është e vërtet. Ama ju ishit 5 këngëtar, a? Ishim 4. 4, Mos gabosha. 4 po. Po. Ti, Voni, Fatmira dhe Sinoni. Edhe Sinoni. 4 këngëtar me i dasëm. 4 këngëtar. Sa zgjati dasma atë natë?
aty kemi pas disa performanca, po ka zgjat disa orë dasma. Ndërsa performancat tona kanë zgjat 1 orë gjys. 1 orë gjys. Po secili kishim atë hapësirën e vet. Po, sigurisht. Ishte një moment ajo rreth 20-30 minuta që Gjithaj leku hell për 20-30 minuta? po. Po janë gutshëm apo. Spresin, spresin domethënë. Hiq. E gjujnë lekun. Hiq. A të bëmuni mira ja pjesë gjatë këndimit po? Shiko. Ha, Mos me mohu, mos me bë kot si francez. ti jep adrenalin. Ti jep shumë adrenalin, shpëtim. Por edhe në raste tjera që nuk ka shumë, dalim të ajo i zeqja, Po. por dikush që e përjeton me shpirt, Ajo respekt. ajo është Bravo. super respekt. Bravo. Edhe është një emocion edhe një ndjeshmëri shumë më familjare, ndërsa kjo tjetra është adrenalina në maks. Kjo tjetra thu ku pe nxjerr kaq shumë, ku i ke Ka fut shumë gjatë adrenalin, lek. se nis vetiu ajo konkurenca, Temperatura. nis ajo temperatura, nis. Po. Nuk është e lehtë, situata thuj. normale. Nuk është e lehtë. Po. Okej. Edhe për zemrën sa është diçka një situatë shumë e lehtë për të përballuar. Të kom pa të knu dhe këngë patriotike. Bile edhe këtu të Kosovës, këtë na komin donë kështu të Kosovës. E kënon shumë e qef kështu. Unë je, Shpëtim. po Unë mbin jam- që je ma shumë Kosovarë se sa i Kosovës se sa i Shqipëri Shiko, kështu. si që thashe më parë, shpëtim Hajde. me na verior malsori na rrit me qifteri. E vërtet. Edhe ju, bravo ju qoftë, shumë respekt për ju që vazhdoni me shumë dashni ta mboni atë traditën e vjetër, shumë. Po ju anë e keni marrë, edhe e keni trashigimu, Po Shqipëria prej ande rrjell. Faleminderit. Domethënë Shqipëria prej ande rrjell dhe unë jam ushtri rrit me gjithandej. qifteli, jam rrit me këngë patriotike, edhe jam rrit një familje që gjithmonë e kena pas më të parën gjë, kombin, patriotizmin gjithmonë edhe për këta unë qysh i vogël jam me këngë të veriut e me këngë patriotike të Kosovës. Gjithmonë. Bravo. Qysh fëmijë shumë i vogël. Bravo. Edhe vazhdoj gjithmonë, ajo është krenaria ime. Do me thonë me ti krenari këtë gjë tash që nuk kime trastu këtë muzikën e qiftelis, me thonë, tash unë në bona një djallë pak ma ashtu dhe do me ndru pak se do me vesh dhe pantolla pak ma ndryshe, do këpus pa ndryshe, do me boj vath të hunat e ashtu, Ja. pa dash me gjykuat atë Ja, jetë, që pa dash me gjykuat pjesë, po qiftelia është tash e kalume. në drejtën. Ajo është diçka që më bën krenar E mua ngulit dhe në është diçka thellë, që thoj. falenderoj Zotin që ma ka dhënë këtë lloj aftësie, sepse ajo është diçka që nuk mundet me e bë dikush i thjesht, po s'ta fali Zoti. Kështu që unë e them me krenari dhe vazhdoj me krenari se unë kënoj këngët e kombit tim se unë jam prej Arabie. As pe indije. Pas prej ndijet kënej ato, normal që do I vazhdoja tutmia, traditën time deri në frymën e fundit. Edhe do punoj gjithmonë që ta arris këtë gjë, ta zhvilloj, ta përcjelli. Po në qo se të Edhe në rrezikohet vazhdim. karriera duke kënu kësi këngë patriotike, S'kam- jo kësi këngë tjera, Po, atë ban përshtypje. Po, s'jam të kënu s'jam të kënu të tradhtartë, s'jam të kënu në, ku të them, Okej. nuk ka njeri shqiptar kush ka gjak tonin kur t'ja kënosh këngën patriotike që si plas zemrën nga gëzimi, nga që nuk kënon hala më shumë se ti ai. E vërtet. Si? Ajo është thellë në gjenën Po ajo tonë. është ajo, mundohu këno Ajo sa është e dush. jona. Shiko. Ajo është e jona. Ajo është e jona, ajo që na karakterizon. E vërtet. Unë e kam diçka që e kënoj edhe baladat shumë, Po. edhe i përfaqësoj shumë. Okej, tash Tani, kena me... prit, atë këtë gjë. Po si do që t'jetë, kur futesh te patriotikja, i ke kretën, por është Ndrysh rrej këtu. ndrysh është, Ndrysh rrej këtu. ndrysh është. Ndrysh... Ndrysh Vepron vlon trupi. gjaku, ndrysh janë emocione shumë më të thella, më të forta. Shkojna pak me marketing dhe kthehemi mas pari me balad, ama sonte ti me shku prej këtu pa na knu patriotike. Edhe në qofë se zgjatesh edhe 3 metra tjera, edhe në qofë se zvoglohesh bosh 20 centin, që tha më herët, ti s'ki bëllon për tu pak nuk kongë me kështu të sofrës Me shqiptare. paqare. Thuj marketing dikun edhe kthehemi me një balad të frekshme për Jozit. Në marketing.
Shiu tash po bjen, po ma shumë po bin, lutemi për ty. Me ty unë jam mësu, me tjetër s'po du as me janis. Du me t'prit, edhe nëse kur nuk vjen, se më mirë më rujt me ty, kujtimin ma strejt. Malli don me mbyt, e ti nuk po kthehesh, po t'brez të vendi vjetër. Zemra kur s'ta mbyll ty deren, ty don më shumë se veten. Malli don me mbyt, e ti nuk po kthehesh, po t'brez të vendi vjetër. Zemra kur s'ta mbyll ty deren, ty don më shumë se veten. Zemra ka stuhi, kur m'kujtohesh ti, krejt po mbyll. Shpresa m'bon hala, se prap ka me t'ban kratë e mi. Du me t'prit, edhe nëse kur nuk vjen, se më mirë me rujt me ty, kujtimin ma strejt. Malli don me mbyt, e ti nuk po kthehesh, po t'brez të vendi vjetër. Zemra kur s'ta mbyll ty deren, ty don më shumë se veten. Malli don me mbyt, e ti nuk po kthehesh, po t'brez të vendi vjetër. Zemra kur s'ta mbyll ty deren, ty don më shumë se veten. Na kishti me vujt në këtë tash dimni, të na thojnë si të bjen mjekulla e parë në Slatin këtu, të aeroporti janë nis vujtja kështu. Vujtja. Jo, apo na tregon kush po të përcjell sonte? Me piano dhe me saksafon. Shpëtim. Unë një po kam cepet një ty toj. E them me bindje të plot, Ha? kam orkestrën më të mirë në Shqipëri. Që i merr në për Mirela festa, në Zemin, për Mirela Zemin, maestro Sintaj Mireli. maestro, krau e imi djathtë, Bravo. edhe Son Kruden, saksofonistin Son Kruda, Son Kruda. ko ka kështu këta që i hajmë në Krudo të pa Do më thonë, ky verës me nuk vaje duket me kështu, bravo, ky nuk Krudo. duket I shumë mirë, ka i plazhi. Gjatë verës nuk duket shumë te plazhi se po, e përbin direkt. në punë. Iku. Na ki bëj balad fantastike sonte. Kush e ka bë tekstin më punë? Tekstin e kam shkruajt vetë, A shkruna? edhe vijnë melodike, A do më thonë shkrun? shkruaj patjetër. Paske vujti do më thonë. Shpëtim, një artist vun shumë a shumë se Për me a? një publik e thjesht. Beso. A vun? A ke vujt në herjoz? Patjetër që kam vut. Patjetër. Për ne vajzë të bukur kështu, a? Për vajzë, gjatë jetës. Para me ndoni publikit dashur 2 metra burrit të kajt për një vajzë. Po shikon, unë s'kam leka që. Dashnia thoi një zërën edhe Jam mbretëre. rrit ka dalë, dashnia e vërtet. Sa do i fort e rre vetën. Të pren. Të pren. Të pren, Edhe a? të lëshon dy guj. A ke qajt në herjoz? Na thoi ma ke kajt la në Kosovë këtu. Shiko, vaj burrit është kanga, unë kënoj për dashnin. Vuj nëpërmjet kangës vuj shumë. A vunë e ti joz, a? Kështu. Natën Patjetër, zakonisht? Patjetër, natën, ditën. Natën ditën, para me në djali të ushtri i gjatë i madhë në vujtje. Joz, a ka në herë? Kështu tash për të pysë, jo veç për dashni, po për çka do që t'jetë, a dolin let. Është fisnike me qajtë, më thonë Është shumë fisnike, besë Po. nuk ka zgjo, të keqe kur asgjë të dolin keqe, lot. është shumë fisnike si që the edhe vetë, po të them drejtën nuk më dalin lot. Nuk Vuj dalin. shumë, vuj shumë më shumë se ti se qanë.
Po lot s'dalin. E mbaj për mrena, jo nuk m'dalin lot. Zot mos na provo, zot. Do të thonë, ti Nga prej që ke qenë dashni, fëmijë gjana vjetë kështu. s'ke qajt mo. Shiko, jo nuk mune me thonë. Nuk bon disa vite. Them rreth 5-6 vite. Se thonë ma parë kam. A të kujtua dashnia par, Joz? Po kam qajt. A të kujtua dashnia par? Unë kam vujt nga dashnia parë, si që kam bë kongën. A ke vujt nga dashnia par, a? Shiko, gjithë kur që e kujton me nostalgjia dhe Të parën. kujtimin e të parës. Okej. Do më thonë, i ki hala të freskëta vujtjet. Që shpëtshon që tekst, Qëndrojnë, hala që ndrojnë, a? gjithmonë. Qëndrojnë shumë. A ke taku në herë mo? Tash? Ose a ke pa, ose Po, rasisht, ose a E ke kam folë, po ose- edhe në kushte jo në favortimin, që më ka bo hala me vujt ma shumë. Pse? Ka qenë keq? Kur personin që e ke dasht e shenë në kratë dikuj tjetër është Ha? shumë e rëndë. Çfarë ndjeni është? Au takut kështu? A më burë falësës? Ha? Kishim një Pas ka shëmbim, vujt se nuk shumë muna i me shkreti, folë të ha? nese, kam vujt shumë. Makputi, shpirtin makputi. Kështu që ishte një shkëmbim Po. i papritur, Takim edhe ishte atak, shok. shok. Ngrive, Po, puthja parë ka ndodhur me këta, me dikon tjetër. o, Se puthja parë Ja. ka shumë rëndësi. ja, puthja parë, Ha. ashtë harur shëllim. Është harrua, Puthja parë, na mërëshin dikur, ha? ishmi fmit mjetë lezet që na poshin për qef. Po për qef. Na mësojshin Po pak. marrë këtu. Hes për Adhe qef. më të mësoj me Gjithë këtë qunë. Hes më këtu. Hes më këtu. Okej. Me shpresë që ka më të kalu vujtja, Joz. Me shpresë që ka më të përsërit mo. Tash edhe sfundi pas karon dashni edhe vetë më herët që je të urahatu me dashnin. A ta plotson vujtjen dashnia reja jo? Tani, Ha? ka disa faza dashnis, ka disa lloj mënyrash. Tani ajo e para është Ha? se ke qenë kohë me halle, Po. me vujtje. Me vujtje. Pa lek, pa gjashtu. Ndërsa sot s'len me vujt. A sot s'lojnë, Thonë që atë mungon ty zotëri. Hajde vlla, çfarë po don? Hajde, Fol, shprehu. shprehu lirshëm edhe Shprehu. janë më të qarta sot ato direktivat. Po, ma shpejt Po. E kalon. Plotësohesh në ditë të sotit. ta shkon han peshk, vull shkon han peshk. Direkt, Në po. kalu më nas peshk Po. kujt me hangër. Po. As me nxon jo As me mandej. nxomra, as Ta me shkon aty në potokë ki vendin fantastik, e han peshkun Patjetër. kaq edhe kalon vujtja. patjetër me patokun tim dashur. Jozi, sikur ta kishim bën një ekip të futbollit me juve të popullores moderne që jeni kështu. Edhe të hip-hopit ose të një rryma moderne. Që kishim mujt me i bën 11-11. Hajtë mas parit popullores që janë 11 i bojmë. Ti po thu për futboll apo Po e nëzom lejtarët që dyqyr? janë A, lejtar. këngëtarët, 11 janë të popullores, edhe 11 janë jo popullores. Shiko, Rap. janë shumë, Ha. them drejtën, janë shumë emra. Me i përmend Janë shumë 22 emra. Se Hajde tash të popullores i bojmë. Duhet me përmend edhe Ha. atë trajnerin që duhesh me konti patjetër. Hajde të Se popullores. ti ai janë. sinqerisht Ha. je ai që i ke dhënë rrugë muzikës. Ekipin e kemi I ke fantastike. dhënë një shtrije shumë gjërë talenteve dhe një mundësi të artë me shpreh talentin tek ti. Atë mirë po ullu, vlla. Shpreh Dhe, talentin. sinqerisht, bravo. Vazhdo punën. Bravo, Faleminderit shumë qof. vetë për këtë fjalë. A i bojmë 11? Popullores? Janë shumë popullores, po Ha. po zgjedhë ti Hajde. ke ndo. Ni. Dhe janë edhe shiko tash po marrë Ymer Ni. Bajramin. Okej. Që i Imeri. sos këta reperat. Okej. Veç me i meri një mujës. Imerin. Afrimin. Afrimin po. Ngon. Po Afrimin nga në ka Meden. Kun? Meden. Meden po. Kena. Hmm. E kam i shok temin. Cilin? Që pati e Leonard Burgjoga, ajo është Leonardin. Po. Okej. Katër. është gjigant. Se tash janë edhe femra shumica. Shumë. Arben Gjeloshin, 5. kena tjetër. Mjaftojnë njërë këto tash. Pes. Edhe ato tjerë t'i Hajde kena... 5 të repi.
Hajde E në kena PS, po shko me Remen, lut e me kena ju. Remen, e kena Remen, Remen marrëm edhe 6, Remen. po, Të Rema. njek vrap në Remqe, 6, po Remat njek patjetër. në përfush të sos. T'kall. E, ka repera s'po di, Hajde ka se repera, këta janë, jo. shiko, këta kanë i gjohë, se janë ranu kështu dhe i pengojnë edhe pantallona se nuk... Po aty kanë me heka, me lut me këto shkurta. Se nuk luajn me ato E gjana. di, besoj se ama luajn. juli, kanë qenë me jul, pak Luajn me edhe shkurta. shumë, ja vështirësojnë vetes. 6 i ke bot popullorës. Hajde 6 repera, futboll vogël e bojna. Atëherë, Kreshën e kena ja që... Kreshën, po patjetër. Matolalen, Matolale patjetër, 2. kam me fut tjetër. Ha, Fusim, ka sa dush. ka sa ndush, po tash një modë ti pa. Hajde në Shqipëri, herë, po ku më don Shqipëri? Lojësim për Po shembull. fusim në Ujin Gjigantin. Okej. Dalim këtu në Kosovë, tash hala. Për shembull, Talim rrafshit, Getin. Ka? Getin. Po, na Geti s'rrin në një ekip me ata. Po thua, Ja, shkojnë bashkë. Katili? Nuk rrin bashkë, nuk Okej, luajnë, nuk se pranojnë përshtaten. lojën, nuk përshtaten. Okej. Katilin? Patjetër me shumë respekt. Katilin. E me okej. mujt me sos. Me sos, Po, okej. po, e shumë respekt. Edhe një na kamit. Cilin me don? Goldin? Prit, Gensin, Gens për Lvukën. Gensin? Me që e kena edhe mik. E keni mik. Po, Okej. Edhe shkon tamam misore ajo neshja. Okej, loj mitësore. Po. Perfekt. Sa besoj shkon këtu rezultati? Shiko, Ha. jena shumë atë furna. Në popullora? Po, ki besim. Po thua? Po, po. Me pyet ta thoj këta i Ja, lodhen na. Me rima, me Beso. Le me rima freestyle, tjetër me gjë. gjona, me kështu. Shiko, me rima tjetër gjë. Këtu në popullore Krisi Pushka thojt. Shiko, këtu jena rrit me qiftelina, me Po thua, kërset direkt. po thu dallimi është Po, i madh. A shumë i madh. A pajtohesh edhe repin ka lulzu, domethënë, janë ka shiko. talent të frikshëm në për popullorët nuk bëhet llapa ja punë, po në rap kanë avancuar shumë, domethënë repi bëhet fuqishëm edhe Shpetim, nda dëgjojnë gjerman, austriak. unë jam një dëgjues shumë i madh i muzikës. Dëgjoj çdo lloj zhanrit muzikës. Sigurisht, e ban këtë punë. Dëgjoj shumë rap, hip hop, Amerikë, Francë, Po, se unë jam njës shumë i mirë gjuhës frangë. edhe ata kanë mirë repin francez. Kanë, besoj e kanë më të mirën, Ata por repin e shpejt. kështu beso. që e kanë. që Shqipëria, Kosova, këtë shqiptarë, se jemi Po, një si që thamë, Fix. nuk ka dalim këtu as e ndarja, se i S'ka. shoh dokumente shumë që mundohen, Ato komente janë qas minore sa po, janë shumë të vogla këtë që... popull në këtu troje s'ka mund me nda Po, Serbia dhe po, Evropa lepe Po, ndon bravo. 20 komente aty Respekt. të Edhe zëjnë venin më të parë, e vërtet, sinqerisht janë shumë lartë. e Ka një vërtet, lloj kualiteti e vërtet, që ke qeftin i gjosh. e Edhe vërtet. unë kam miq ku do në Europë në shumë Po vende pëlqen të që huaj nuk je xheloz këtu në rrymë të muzikës. as pak më Po ne m'pëlqen, kena more? kombinimin më të bukur më si ne Po, që knojmë, jemi të live-it edhe jemi edhe të modernës. po, Nuk shkon nota pa e pas pak adrenalin diçka ndryshe. pikante Me pak. ndryshu pak. Me ndryshu pak, hyn për shembull një hip hop kena kombinimin gjithmonë. Po, Si ata nuk mundes kanë lezet pa neve, sakt, si ne Bravo. duhet pak me nxe pak mramjen e e vërtet, duhet ata mrapa vërtet. dalim na i vejmë kapakun edhe u kuj e mramjen. vërtet. Kush ka me të kënu ndasëm? Kush kështë pas qefti me të kënu ndasëm? Besoj kanë me qenë shumë. Ai që gjithmonë Ka me njoni pas ka mu shumë, zgjedh që ka me pas njës dasmën. Shumë do ketë shumë. Shumë Shumë kështu, do a? ketë shumë shpëtim. Ai ke do lek që kemi hedhë sikur ata tjerë, ajo. Po inshallah ato i kanë mend krye, do kena i formë marrëveshje se çat hedhë do e marr prap. Pra Se vetë, unë jam i tyne. I Pra dim vetë, ato, domethënë. po patjetër. po Unë, më do. Ty thov vllau të kaç lek me hedhë të sonë, të se mbyn Dakor. nesër mu me loj bashkë. jo, e kisha të unë me orkestrën. Po, Për shembull dal aty unë çat hedhët e orkestra janë kolegët e mi, do të më kuptu një herë në jetë. i herë një jetë. Po. Ti bëj Si milione- çdo i kuptoj unë ata në ndosmat e Po tyre. ti bëj milion dhe i herë zbot nomi. Patjetër. Ti ka bëj Milioni ja milion. bo, faleminderit Zotit, po. A jem bo, ha? Okej. Bravo, po më pëlqen. Njoni ka më të kënu ndasëm që ka me nis dasmën. Që kemi thonë, hajde ti këtu, kemi nis bandi ka, dhe musafir tjera aty, po ti, ai që hapi pari. Po. Cili është ai që ty ta knaq shpirtin edhe kiqe? Më martu dhe me pas kujtim të mirë. Shpëtim. Ha, Sinqerisht kemi një lloj niveli të artista shumë të mirë. nuk Disa diskutohet që- ajo punë. Unë nuk jam popull i thjesht që ta jap atë mendimin tim shumë thjesht, sepse ka ndikim sa do e pak. kupton muzikën Mbetet edhe- pak, Beso sinqerisht. Edhe e vlerëson mandej. Po, unë e kam disa, nuk mund me përmend një Okej. specifikisht. Ka Po shumë. kam mbi 10 Cili dashamirë më e mirë se që tjetri? jam shumë mirënjohës për muzikën që bojnë ata,
Edhe sinqerisht i dëgjoj me shumë Knatësi. knasi edhe me zi pres t'i kem në atë rastet e mia. Bravo. Tash, doja me të shti pak me knu patriotike. Patjetër. Se thash fillim që nuk na del prej këtu me u kthy për potok, pa na knu pak qefteli kështu. Patjetër. Ja, jos nuk ban se nuk, do më thonë është e pakalushme kjo punë. Është E pakalushme. mungesë. E pakalushme. E pakalushme. A shkojmë? E pa justifikueshme. Sigurisht, hajde. Thret Ademi Zahirovlla. Nuk ka kong më të bukur. Pik nën dy legjendave, komandanti legjendar Ademi Ashari dhe komandanti tjetër në lap, Zahir Pajazit. Zahir Pajazitit. Respekt për të dy Edhe figura shumë- të papërshtatshme të kombit shqiptar. I përulemi Bravo, me shumë respekt edhe mirënjohje bravo. që kanë kontribu për këtë popull tonin, për kombin ton. Ata sot kanë ra e na këtu bëjmë muzikë Na shqip. gëzojmë, Edhe bëjmë muzikë shqip son. bëjmë muzikë shqip, na gëzojmë diçka që ata kanë luftu, E që vërtet, pikërisht ne me arrit në këtë ditë. e vërtet. A shkojmë thret Ademi Shkojmë. Zahirovlla? Thret Ademi Zahirovlla, dojmi me nis, pa i lufte no me shkoj. Uamëtini ja u prite no me mërda, e mos malsho ku nas një vate gjallë. Doj me dan, o amene në kat me i danit. Hajde shmetim disko, hajde. O Allah, bashtica po ma dhreto prej krozin, a e kem gati po i thot komandantin. Jura gryka veze qyqja bices. O i Kosov ty te qopë shapone, qyrit rimat për ty qka bajne. Prej qyqa bices, po ku jeni pret bite shkines. Prit qenë shkinat, ku ka bica, na faroj, haj lë pashtica. Hajde shmetin pushka, hajde. O atjem të lapit, haj të kohlogun, ja varun, ushtrin e slavit. O atu gazini me shumë trimat vete, komandant vet ju uron o suksese. Kush ke paro prej kujdo kene citi. O po Ademi Ashari vlla, i Zahir
Bravo Mariaz. Ta që të regove për me që je malësor kështu. Ta bo në mishin kokë që thoni ju në Shqipëri. Për shembull, me të pyetën në ty kështu, cilët janë dy heroj tu të zemrës shqiptare? Dy herojt e mi. Na kemi plot heroj, Na kemi plot heroj. plot pa fund, po Po- dy kisha pas e një cilët janë për ty më të veçantë. Të shpirtit që me shumë respekt edhe me shumë mirë njohje, unë kam Skënderbeun edhe Adem Jasharin, Bravo. dy herojnë që janë gjithçka për mua. E vërtet. I kam qetësim shpirti ata, kur lexoj për ta ose kur shikoj në një reportazh për ta, sinqerisht ndihem tjetër njeri. Kam Një është edhe tamam shqiptar kështu, shumë. thell. Edhe nuk ka gjë që më bën me ndryshu ato parimet e mia të shqiptarit kur dëgjoj për këta dy herojnë. Që na kanë bërë krenar në gjithë botën, që na kanë mundësu ato që kemi sot. E vërtet. Identitetin ton, kombin ton, pa prekur të kur. Tokën Se tonë. në Tokën ton. Në kam diçka shpëtim, jena të pa shkelën kur, si dojnë pa prekur, gjithmonë kena rezistu e jena gjithmonë jena përmbajt asaj. Jo sa kështë jetu në Kosovë, për shembull, edhe nëse po në cilin vend. Këtu detin s'kem, ti e din. Do të thonë këtu kem Batlavën edhe Badovsin, Ujmonin, po Ujmoni pak. Unë me ditë kam jetu këtej edhe Po, kur jeton mbi 3 ditë mundesh me jetu edhe me muj. ja me jetu kret, me ashtë blej një- shpi këtu edhe me jetu këtu më banorët Sinqerisht më pëlqen Prishtinës, shumë. ai Prizrenit, Prishtina ai. më pëlqen shumë. Mhm. Po ka edhe do vene këtej në bjesht që më pëlqen shumë a shumë. Edhe më pëlqen shumë Kosova dhe do kisha jetu me patjetër. Me Dhe patjetër. Kam një surprizë për ty, po Ha? jo këtë herë, pak më vonë, Kur? do të kemi surprizë. Besoj jemi episodin Shpejt dhe më thona. Kismet shpejt. O, ti Do je... keti surprizë të veçantë që më lidh me këtë vend. Me mua a Me këtë vend. A me këtë vend? Me Kosovën tonë. Okej, shumë mirë. Është diçka që të lidh hala më shumë. Halë të nuk të sërmo heq. Ai mos pe bjen kja që nusin e kitë të Kosovës. Tash fort Tash, e shpëtim pyta pa çaj jeri. jetë më burrë. Na e le pak për ma vonë. Okej. Ky gollonik në Sorek prodhohet, nuk di jadin. Në Suarek, Po. Suareka, Në Sorek na u bonomi. thonë se unë gjallë që Sali Shaboni. Sali Shaboni. Tashi, Suareka është bash Roshmo. e rrush. Roshmo. A kështë jetu jashtë troje shqiptarë dikun? Ke jetu në Zvicër, po me shku tash në këtë gjendje që je, me punë sa dush. Do më thonë, për kundër që njerëzit edhe të kanë kritiku, edhe të kanë dhënë komente negative, ti e ki bo një farë revolucioni, e konë maj praneshën në muzikë edhe në punë. Qysh i bjen kja punë kështu? Shpëtim kur futem dikun, Po. ja vendosi vetes disa qëllime. Mhm. Ndoshta do të ketë shumë vështirësi rrugës, po Se dasëm është më ndishme. Do më thonë, dasëm nuk, kur je kështu me këtu gjanash, nuk pranohë shumë dasëm. Do më thonë, ty Patjetër. të kena po këtë verën i kom prezent edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. patjetër. Edhe se cili nga ata që më ka ftu, Aha. është bash ai dhe ajo familje patriotike dhe pura shqiptare që e ndjen thot hajtë se ky herë e ka tregu veten atje me patriotizëm, me këngë, me talente, me shumë gjana. Dhe nuk ndikon as pak ai komenti negativ ose ata njerëz me ndikim deri dikon le të themi tek publiku që mundet me mandalu atë. A ke pas Shpëtim shkurt e shqip, kur ta shkruaj në lart nuk ka gjë që ta ndalon. E ke fatin tanë aty dhe le të qohen gjithë kundra teje. Ti e ke yllin aty dhe do shkëlqesh. Pastaj unë kam një gjë tjetër që, siç e thash më para, kam hy kundra Kundra rrymave. kundra rrymave edhe është kthy ajo, O shkëthojmë punë, mandej. është kthy në punë, është kthy në trend, është A kthy ke pas ftesa në Kosovë shumë?
Po thu për dasma për Për kështu? dasma, po. Them drejtën, shpëtim. Jo shumë, sa në Shqipëri, se kam pas rezervimet më të mëdha kam pas në Shqipëri, po kam pas. Disa pas? raste në disa familje të mia që i kam Do me thonë ke knu verës në Kosovë? shumë për zemër, po patjetër. Okej. Patjetër që kam kru. A janë të mija dasmat në Kosovë këtu? Janë më të shkurta pak, të ju po zgjatin shumë, jo, do me thonë, Po fëmija se ju tush- po punoni më shumë, ju po na pe krym dasme në një. fund gushtit direkt. Jo, dasma Po, më po shkurt shkoni, po na e ndodh, tu kena. fillon në 8, mbaron në orën 1. Në Shqipëri Po. në ora 6 mëngjes, domethënë tu shku fëmija në shkollë të kry dasma. Po, Se ajo më është e gjatë vërtetë. dasma, çka ndodh gjithë ato orë në dasëm. Po se di. Shumë e gjatë. Nuk di që të tham. A unë lodhje pak? S'mundem se i bjen është lodhje patjetër. Lodhje pak. Po ato kanë dojnë mu lodhë dhe direkt fill dojnë me prit detin edhe me shku ndeti më njerë. Me herë, Po. si Kurse të dojnë ju- për dasmës. Ju e keni marak me bo dasme, Normal me me flet shku. një urë, pak Na gjumë më edhe normal. mrapa me mësion ma lë me ardhen e kana. Nëse më ardhë në Po, keni mo vujtje. Bregdet të natje. Po, edhe që po thoja për pjesën në Shqipëri, dasmat në Kosovë janë shumë të mira, ka shumë dasma të mira në Kosovë, ka shumë dasma të mira në Shqipëri, Shqipëri, nuk ka dallim. Po këtë trojë shqiptarë Shpëtim. është një natyre dasma. Po, një natyrë. Një Një natyrë. Pa pajtosh që në dasma pak më përgjithësi se sa në kështu në klabe, në evente. Dasma është pak e ndishme, se kimi kënu Shpëtim të në folit drejt familje dhe diçka. njerëzve që... Dasma është privilegj, E vërtet. sepse po të thrasin në ditën më të veçantë të jetës. Edhe është e shajt për shqiptarë dasma. Është e shenjtë. Është e shajt për shqiptarët. Për mua dhe për secilin është të shenjtë, por ka ato të tjerat pastaj që ti nuk ke nevojë me pas shumë angazhim, se i Zoti i shtëpisë ti ka mundësu krejt mysafirët. E vërtet. Ndërsa Edhe lekti kanë doti për po fondit lekti të ka dhënë. bagati, janë shumë Ha, janë shumë ma knaqësi me shku në dasëm. ma knasi. E thash po desha me thonë ma korrekt, E vërtet. sepse aty je me njerëz nivel gjithmonë, nuk mundet asnjë moment me deviju ose me pas një incident ose një gjë. E vërtet. Me neve që jemi është super korrekt. Po, kjo është traditë shqiptare, ku të Se ftonë në tash këto shtëpi. kohët e fundit që as po një gjojmë, po ndodhen lloj-lloj. Po, të rejnë dasëm si mësë më konë. Na e kemë njësën këtë verë, kemë rejka pak në për dasëm këngëtarë. Ani mo të qysh je i madhë më zonë të lajtë, s'ki ka ikë për dasmës. për të zot, o Nuk i zot. ka ikë për dasmës, Jem mëse pa shpëtim, unë zot. shkoj vetëm, Mëse pa zot. unë shkoj vetëm në venet që jam saksin shtëpinë teme një, Unë edhe mendoj që dyta. ai që të fton dasëm, të fton si në shpinë e vetë. po, shumë e vërtetë. Mu vanu më ndaj, ai ka pak mërzitët. Ose Qef se kanë, qef se kanë, se i herë marton djallin ai, djallin Po. e asretit, qef se kanë edhe mundet me reagu jo mirë. që i bjen duhet përgjithësi sepse është punë e përgjithshme. Patjetër. Bravo. Është diçka që ti duhet ta zotrosh edhe qëndrosh me përpikmëri në atë punë që ti po bën. Apo na baja legro kështu dasma ta dim që shkënon njozin dasma? Patjetër. Bakshish nuk ka me qit, po respekt bëj. Patjetër. Besoj që Keme qit ma bakshish. numëron vend legëve këtë punë. Keme qit bakshish. Po thua, Mas kësaj këngë, me këtë këngë. e shohim, nuk kam lek kështu veç këtë kravatën muj edhe këtë kështu. A i kituat këtë gjona ti? Se po ta shoni zinxhira aty në qafë kështu? Me shiko. Ha? Patjetër që i kanë të mijat, do të mi pas vetë gjonat e mia se nuk po mbin tjerëve. Pse? Numrat të mëdhaj. Numrat e mëdhaj pak. Numrat të mëdhaj. Po kam pak Sa ke problem. numrin e këpuca avjoz? Nuk jam shumë, 43.5. Ja, nuk je shumë. Kështu në proporcion me gjatësinë je. Po, Je jam taman. shumë korrekt. Je tamam. Çka ki kështu më gjatë pe trupit, dorën, a kamën, a e ke marrë ndonjëherë kështu pjesë të trupit? Po, Kama, patjetër. kama, sigurisht shihet e kama që është e gjatë. Kama është me gjatë, a Marias po them sinqerisht, kama është po ajo shihet kama vëlla, nuk ka kështu. Okej. Hajde ta shohim çu shepan njozin dasma. Domethënë se çurëm. Muhez që tha i nam leko që e pa vatu në atë videon do të me knu dhe mirë, se Patjetër. unë e marrë me knu aty jo që më hedhin lek, po mi morën të mijat. Se Shpëtim, s'di me knu. ti është i sigurt që Ha. populli është ai që e vlerëson edhe E vërtet. ja jep atë që meriton atij. Jo, unë du me thonë diçka se ti Pikërisht mundesh me konë shumë djali mirë. Ose mi pas këtë mijat e botës, po pas këto dhe mirë nuk të ndasëm ai. Ja, ja. Ta halet aja pi pull këto se i pesh Dasëm. karma dje bashk, po ndasëm kënon, Bravo. po e nxom X-i. S'ka. A pajtohesh?
100%. A e shohim që është e pandasma atmosferën? E shohim. Maestro, gati? Hajde. Ecja për me Zvicrës, ashtu në vetëmi, o sa u mërzita, pa ty në Cirin. Ku njëse të gjova, shasish një betish, e ktheva unë koken, dhe më gjurtin bakshish. Zvicrës i rashan në ban, kush se zuni vendin tan, e ndjeva unë këtë vetëmin, dhe të huaj në Shvajcani. Oh, të qonë fotografin, lotim por jem për ty, kujtoj puthjet me azjar, o sa rënd beshon kyma. Për mes Londres, ashtu në vetëmi, o sa u mërzita, pa ty në Anglim. Kur njëse të gjova, baby I love you, e ktheva unë koken, por si shte për mund. Londres i rasha në ban, kush se zuni vendin tan, e ndjeva unë këtë vetëmi, dhe të huaj në Angli. Të shonë fotografit, lodim por jem për ty, kujtoj puthjet me asjar, o sa rënd beshon kyma. Zvicrës i rasha në ban, kur se zuni vendin tan, e ndjeva unë këtë vetëmi, dhe të huaj në Zvajcani. Të shonë fotografi, lodim por jem për ty, kujtoj puthjet me azjar, o sa i rënd beshon kyma. Faleminderit Kosovë Show, faleminderit Shpetin Desku. Poi bjenera o morre teze, e za vino prej manit, o mor breza bren, e za na karshkeno, o hasmi o te dera. Tridhen e malet jo nuk tunden kum, ullat not ku venit, o po maten bum, urrat zel shojnë pamen, jo pa indru e ksula. Shono korabi baj, kur dhe shkrepa, po i knon trimi baj, këng të veta. Kanë hyshi pedo në përkve, e pa në për shkrepa, ka danë hasem se tu ka burra, na kënojnë pushke do në përkulla. Ta shtrojmë venino, pame me plu, ma bash pame pluma.
kona akune nusjare e hoqi o duva akune dhandri e mori o bajrakun Kanë fatën o e mori fun Urken fmija I djepit o peken kanë pu Ushken kratë lokore o pe pjekin buke Bini drimaton e mejdanit E hiq një sumlate gjamatanit Me mush push jeno e dibranit Me gjoks pla Këndja shu ajme topit Jemi gjakuj kastriotit Li e urit pane flak të baro O titër flak të baro ti Bravo Bejoz. Maestro, bravo. Bravo djem. Mirë tha që janë të mirë. Jo të mirë, A? janë më të mirë. Fantastik. Sinqerisht e them me bindje të plot janë më të mirë. Fantastik. Dhe jam shumë e fat që A, pju I kam. pagune për tas ma mirë, se nëse s'pagur mirë të regamni se e rrisim çmimin që jemi të knasht. Digom, këta janë të mirë, po unë jam edhe lek morin shumë, Aljoz. sinqerisht shpëtim Po pak ta zbo. ja jap hakun secilit. Do më thonë, nuk Njeri. je ai do shtëngumi kështu, Kur a? një jetë Kur? o zot. Po si ti bajsh 5-6 milion më shumë nuk duhen në vëlla, për Po adin. dej që aty. Mandej, pse mos më dhon? Mandej, po. Pse mos më dhon mandej? Okej. Sa të ke nejtë në gurbet? Shpëtim kam nejt rreth 10 vite. A ke nejtë pa dokumenta, a me dokumente? Me viza, kam Po, pas viza. kështu në zezë nuk e nejt ndonjëherë. Viza pune. Ai ku? Jo. Sinon, mërë Gjithmonë burë i kemi gurbeti. pas të drejtat për me lëviz në gurbet. Është Iran. Është shumë Iran. Iran, a? Shumë Iran. Sidomos kur je pa familjen tënde. Veç vet atje. Veç vet atje kur je pa familjen, pa rrethin tënd familjar nuk ka gjë më të rëndë se gurbeti. Iran. Dhe po mos ta kesh atë nimen e Zotit, si thojnë, edhe Aha. atë bekimin e prindve, mundesh me pas shumë probleme, vështirësi, mundesh me deviju, mundet me të marrë Këtë jeta devijot, a? let. Në gurbet më beso që devijot, sepse atje njesh me njerëz që të orientojnë në drejtime të gabume, të fusin aty ku s'duhet. A je mërzit? Gurbet? Po, kam A ja u din tash gurbetqarë kur vinë Shumë. në Shqipëri dhe në Kosovë që shumë, hedhin lek? shumë. Ja u din? Jo, bashkë këta nuk I la hiq me hedh lek, se bashkë këta I kanë shkret. Do më thonë ja u din dhimbjen edhe, Përveç atyne që I njoh mirë si ja u di punë, që kanë punë mirë. po këta tjerë nuk I la hiq as me prek gjepin. Hiq. Hiq zero. Do më thonë Vujnë është, shumë, ajo është lek e vujnë vështirë fitohet atje. Shumë lek e vështirë. Nuk o lek I letë aja atje kur fitohet. Nuk është as pak lek I letë, me përjashtim që ka Shqyrëzot tash që vaj. ka shqiptarë që kanë kompani të suksesshme dhe Patjetër. janë bo gjiganta në Ndër këtë më të Evropën edhe na suksesshme. bojnë krenar. ndër më të suksesshmet janë Ku ka bërë si shqiptarë? kompani shqiptarë, nuk ka si shqiptarë, Ku nuk ka bërë ka, si shqiptarë? nuk ka më punëtor. E Kur vërtet, dojnë me punu, e vërtet. Beso. Jem po punëtor. Do më thonë, e shumë punëtor, sidomos kur dojnë. sidomos jashtë vendit tonë. Jashtë, Atje jashtë, e bojmë namin. Patjetër, se me punu edhe këtu sa punojmë atje bëhet nami. Po Kthejnë thu këtë bëhet- ata. je, mandej bëhet shumë mirë, mandej. Bojmë shumë lek, mandej e s'kena Po. ambicje mos e Po, përfundon puna. Ha? shiko, gurbeti është shumë i vështirë, A ishe kthy mo në gurbet? gurbet, Ha? them drejtën shpëtim jo. Kur? Unë kam qef ta kem jetën e ndërthurur mes Shqipërisë, Spanjës, ose në një vend tjetër pak. Sidomos Spanja më pëlqen klima. Okej.
Më pëlqen shumë, por hapësirat s'po na dalin. Okej. Koha nuk po mjafton. Me vazhdu jetë edhe atje edhe këtu. Por gjithmonë me mujt me pas këtë kombinimin. A lahësh, e Patjetër përmendë që- sponin klimën nxehtë, mu kujtu deti. A lahësh në patok? Patjetër, Lahësh, ha? patjetër, në patok është. Do më thonë, aty krym pushimet, apo lëvizën e për Shqipëri? Unë lëvizin gjithë Shqipërinë, Aha. po në patok do të me qenë goxha njoh si miri ati vendi, Vendit, për mulati, a pse? për me u la për t'ja ditë vlerat ati Ai ujtë ato, ati vendi. ai ujtë ato vendet e bukura të ushqimit, ato restorantet e bukura, a është për mula apo nuk lahet Shiko, aty njëri? jo, ajo është lagun, Po, por pak më larg, deti vjen. po është deti A direkt. ka peshk në lagun këtu? Po. Patjetër. Ka Ka peshk. A është uj ambel apo uj Është mjel? i kripur. I kripër është edhe, ja? Uj deti. Ka Okej, lidhe me detin direkt. direkt. Restorantet janë ndër më të mira në Shqipëri. Shuhemi për atë gjë. Fantastike. Prit, ma përmenet ta bi një lang kështu se e Edhe pesho që e paske se pi. atje të unë nuk lej kështu Une, me të jo, tha fyti. jo, une, shiko, 2 javë kështu musafir, 1 muaj musafir kështu si ky, na këto falemintojmë se që një kështu e ka pi, një palet. Ja, ma e ka pi, kjo është e dyta, po Jo, një palet e kam pi se ti e din tash unë të frutat jam do t'i dhojmë edhe ty bravo do të t'i gosëm dhojmë edhe pak kenet. me veti. Po, patjetër, me gjithë qefi marr. Jo, është fetane më burr. Në shtëpi Jo, tënde. është fetane më burr. Po, Nuk du me të shu palak nuk pak për gurbet, se di që e ke vujt gurbetin, si ke shqiptar tjerë. Patjetër. Edhe prej këtu i bojmë falak këtë gurbetçarëve, edhe ata din që na i dojmë, edhe I i dojmë presim shumë. në shpinë e vet, edhe Gjithmonë. me i kry pushime tash ken verës, tash vitiri është afër Do të edhe na pak, shumë afër. tash na vinë ata për Tash do të vitiri. na ardhe për Na vi. festën e flamurit, do të na Flamurit, ardhe. patjetër, Do të na ardhe patjetër, Për festë flamurit, për Patjetër. festat e fundvitit. e vërtet. Me Apo na mundësi flan? pastaj se dikush edhe ndoshta s'ka më pas mundësit e përcjell dikant tjetër ose çon të fala. Ose që Na parë, i mirë kuptoj. ose që parët për Mos atje. rri breveç të parë dhe Jo se ngom, neve na vyn parë tu. Domethënë këtij vendit të vogël, Kosovës dhe Shqipërisë. Ata e çojnë shtëpit vet tu. Më vjen noti me qu Ballkan qu. A Ballkan beson që më vjen noti me qu në Greqi për shembull ose me qu atje në pushimin e për Spanja kur përmendet ti ose mami Mos e- Allah shkojmë po mami e toktonin, ke, mami e dorëstonin aty në Po, kënaqëm edhe vjen na shpiton. patjetër. Me këtë këngë do na mi bot fala këtë gurbetçarëve, edhe më thonë që mos u mërzitni se për me ju dojmë fort. Ta shoqyr zot që jena të lirë ata vinë kur dojnë në vendin e vet, Patjetër. shkojnë kur dojnë Patjetër. në punën e vet, po nuk e harrojnë vendlindjen. Nuk ka mergat më të mirë Asnjëherë. në botë si na shqiptarët. Nuk ekziston. Nuk ka. Nuk ka. Në botë. Me bindje them edhe unë. Pajtohesh? Pajtohem. Hajde pak për gurbetçar. Orbi bylbül ka fluturon në vendetimin ti kur shkon të falananës me mi pa i thuj djali ka shumall. Orbi bylbül ka fluturon në vendetimin ti kur shkon të falananës me mi pa i thuj djali ka shumall. Përshëndet ma qoqnim që unë dam në rini Për pak e dhaj krejt kam vet po e shoh tu kam e vdek Përshëndet ma qoqnim që unë dam në rini Për pak e dhaj krejt kam vet po e shoh tu kam e vdek
Or byli byli pashdanin than Qo mi fjall qiq ka më thon Se po m'digjet zemra shkret Që na ndau izi u gurvet Or byli pashdanin than Qo mi fjall qiq ka më thon Se po m'digjet zemra shkret Që na ndau izi u gurvet Të regom se me këtë kongë normalisht shqiptarët emocionohen se kanë vujt në për gurbetën e për kështu. Shpresojmë që vujtja më nalë një herë për gjithmonë. Apo më dërgon që shkallohë sonte, Joz? Sonte kam kalu shpirt në të them shumë mirë. Jam ndjes si në shpinë time, si që thamë gjithmonë. Me kem bajt gjithmonë me atë lezetin e intervistës. Lezetin. Gjithmonë me limit. Taman. Falenderoj, ishte kënaqësi e imja. Edhe gjithmonë kështu pafshim. Faleminderit që ke ardhur në intervistën e parë të na. Dhe më shpresën që me të pas prap. Edhe të ky emision për të tjerë. Se ka sa në të bukura në Kosovë, emisionet të bukura në Kosovë. Patjetër. Kështu që çka kemi thonë publikut për fund, atyre që të kanë dasht, edhe atyre që të kanë shoh. Cili është porosia jote për njerëzit që të kanë kritiku, edhe për ata që të kanë dasht. Tregona ka dal. Me lezet. Me lezet. Pa stres. Thellësisht mirënjohës për gjithë ata që më kanë qëndru krah, më kanë për krah, më kanë motivu, më kanë mbështet, pavarësisht disa situatave, kanë tregu atë empatin që më kanë ndihmu shumë, sinqerisht. Edhe jam mirënjohës gjithë jetën. Për ata të tjerët, thjesht mos e nxjerrni atë zemrën e zezë. Çfarë më na fol Zoti, s'fal robi, Po. A? Eksakt. Mos e nxjerrni atë Tilltin. lefin, atë tilltin për diçka. Mos se nja jena, të knaqna këtë, gëzojmë kretë, festojmë, çka të nodhen, të mënohen, ata shbojmë diçka, që nodhë mes nesh. Të knaqna ta shijojmë jetën, jeta është e mirë, Kosova është e lirë, Shqipëria është e lirë, ta gëzojmë, ta shijojmë. E jo me vu barriera e me vazhdu me ato komentet, me ato gjona që s'na bojnë as pak krenar, që na mërzisin as shumë. Ta gëzojmë jetën, ta gëzojmë popullin, kombin, ta shijojmë që këtë ditë që e na ka ardhur sot. Edhe ta harrojmë kombin. Edhe ta harrojmë. Bravo. Ta harrojmë se ti pos më rujt e mua, unë ty. Kush na harron mandej? Kush na harron? Kështu Vërtet. që mirënjohës për secilin nga publiku që na ka përcjell, na përkrah, vazhdon na përkrah, sepse ne pa publikun jemi asgjë. Me vërtet. Dhe Jo, shpresoj të kemi gjithmonë. Mas këtyre fjalëve që i the, s'du më shtu kur gjama. Do më thonë, e the ato që ka du të më thonë, edhe që ka... Son të e sjellë si artist për me. Do më thonë, kam prit, në intervjist kam prit që mas me shku dhe qëtu që ka shmirë. Kam prit që më konë pak ma ajozit që shë kena po për distancës, po më ke dalë ndryshe. Do më thonë, ke kërku falje, i ke rapi shman për veprimet, i ke thonë që na jemi një, ke thonë që shqiptarë do të me jetu mirë në trojet tona dhe më ko për njëri tjetrin, kam prit ndryshe, po thomë sinqerisht, po du më të përgëzu për koreksinë dhe për mendimin që e kitash. Po thomë jashtë kamera, se nuk e kam atë problem. Bravo. Merci. Bravo. Nuk do më të thonë kur gjama, do më shti dhe për fund një balad me na mbyllë një balad, piknomi baladat. A piknon qështu live gjithmonë ku po shkon edhe kongë tua? Patjetër. Live, ha? Patjetër. Është ndjenja mirë kur kënon live, ta jep atë Shumë energji kështu. ndjenjë mirë, ta jep energjinë, ta jep atë sigurinë E vërtet, në vetvete e vërtet. dhe të bën më ndje mirë. Edhe ju kur i kënoni në live njëni mirë, po edhe publiku njët mirë kur një live. Patjetër, publiku atëherë të vlerëson, atëherë e merr gjithmonë vlerësimin e publikut kur ti shkon pranë tyre live. E jo me filtra, me Sakt. Jo, faleminderit që i ardhur.
prej Potokut në Prishtinë. Publik e dashur, Jozin e kena pasan në këtë pjesë të këtij emisioni, nuk pëlqojmë pa na kënu një balad, e na bashk shihemi një javën tjetër që po vjen. Jozi, faleminderit shumë. Kënaqësia ime është Shpëtim. Çuna, faleminderit shumë për juve. A jeni gati çunat e mi? Hajde edhe herë për fund. Hajde çunat e mi. Koha pa ty ndali sot, kopshti e denit mbush me lot, era kaloj malet se s'dora i dot. A thu do t'marri malli, kur mos t'jena bash na kish me t'veq altari. O veq altari, krejti marri djalli, se s'mundem pa ty. Mos mi jep kësaj zemrë shpresa, i durova një mit zeza, dhimbjen kalojen nga vetja, si t'vjen me t'u këthyen jeta. Mos mi jep kësaj zemrë shpresa, i durova një mit zeza, dhimbjen kalojen nga vetja, si t'vjen me t'u këthyen jeta. Mëndja do të se ndali zemrën, që e ka vloj mali të vën. A eksiston ilaç i dhimbjen, mos me një. A thu do të marri mali, kur mos t'jena bashna, kish me t'veq altari. O veq altari, kshu edhe shti fati, fati jo njeti. Kësaj zemrë shpresa, i durova një mit zeza, dhimbjen kalojen nga vetja, si t'vjen me t'u këthyen jet. Mos mi jep kësaj zemrë shpresa, i durova një mit zeza, dhimbjen kalojen nga vetja, si t'vjen me t'u këthyen jeta.